Jeni me Ditari në orës 9 në A2 dhe pas pak do të ndishim. Vangjush Dako shpallet non grata në SBA, Departamenti i Shtetit ka marrë vendimin për të mos lejuar hyrjen në Amerikë të ish kryebashkiakut të Durrësit dhe familjes së tij, shkak përfshirja e tij në raste madhore korrupsioni. Presidenti Meta këmbgul se nuk ka vendim pozitiv për hapjen e negociatave pas zgjedhjeve lokale gjithëpërfshirëse. Kreu i Shtetit do ta kalojë verën në zyrë duke pritur për dialog nga aktorët kryesorë. Kryeministri Rama është pro dialogut me opozitën, por sipas vullnetit i popullit mbetet i panegociueshëm. Edi Rama është i vendosur edhe për shembjen e teatrit. Erion Velia i betohet për herë të dytë si kryebashkiak i Tiranës, nuk do të krahasohet me të shkuarën, por me ambicie dhe ëndra tona, tha Veliaj. Kryeministri bëri thirrje për kujdes nga vetkënaqësia në mungesë të opozitës kryesore. Redian Krajli ka shkallmuar derën e bashkisë për të marrë detyrën si kryebashkiak i Kavajës. Konstituimi i Këshillit u prit me protesta, ish kryebashkiaku i Kavajës Isa Sakja dhe mbështetësit e Partisë Demokratike protestuan gjatë paraderës së bashkisë. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe sot me Ditari në orës 9 këtu në A2. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm si këto. Shtohet skepticizmi i vendeve të BE-s për integrimin e Shqipërisë. Eurokomisioneri Johannes Hahn pohon se shkak është kriza politike. Ai shton se Maqedonia e Veriut ka më shumë mbështetje për çeljen e negociatave sesa Shqipëria. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nisi konsultimet me partitë politike për caktimin e datës së zgjedhjeve. Ndërkohë Kadri Veseli sabotoi takimin e thirrur nga kryeministri i dorëhequr i Kosovës Ramush Haradinaj për bisedime. Schumacher po rikuperohet nga aksidenti tragjik i vitit 2013. Dëshmitar është ish shefit i Jean Todt që ka zbuluar se ka ndjekur në televizor bashkë me Schumacher garën e fundit të Formula 1. Të nderuar shikues, me të dhënat kryesore nga aktualiteti politik i orëve të fundit, e nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot. Ish kryetari të Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako dhe familjes së tij i është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendimi i bërë publik nga Departamenti i Shtetit është marrë nga sekretari amerikan i Shtetit, që thekson se ish kryetari i Bashkisë së Durrësit është përfshirë në raste madhore korrupsioni. Vangjush Dako është zyrtari i tretë shqiptar të cilit publikisht ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara. Ish kryebashkiaku i Durrësit nga kjo e martë është pjesë e listës së zezë të Departamentit Amerikan të Shtetit, ashtu si me ish kryeprokurorin Adreti Klalla dhe deputetin Tom Doshi, edhe emri Dakos dhe bashortes, djalit e vajzës, u publikuan në faqen e Departamentit Amerikan të Shtetit si person non grata në Shtetet e Bashkuara. Nuk ka hapësira më të mira, më të bukura. I kontaktuar nga A2 Vangjush Dako u shpreh se nuk ishte në dieni për ndalimin e futjes së tij në SBA, lajmin sapo e kishte mësuar pasi nuk ishte njoftuar më herët për këtë gjë nga ambasada. A2 kontaktoi Departamentin Amerikan të Shtetit për të mësuar se pse sekretari Mike Pompeo kishte firmosur futjen e ish kryebashkiakut të Durrësit në listën e zezë. Dako sipas departamentit është përfshirë në raste domethënëse korrupsioni gjatë kohës kur drejtonte bashkinë. Vendimi merret kur sekretarit të Shtetit i vjen informacion i besueshëm për këtë gjë ose shkelje të rënda të drejtave të njerëzit. Thuhet në sqarimin e departamentit, pak para zgjedhjeve, emri dhe zëri Vangjush Dakos doli në përgjigjet e medias gjermane Bild si i përfshirë në shitblerje votash. Jo, do takojmë atje. Është lajm i mirë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpallur non grata Vangjush Dakon për përfshirje në raste të mëdha korrupsioni. Është lajm i keq që Vangjush Dakon nuk ka dalë akoma para drejtësisë për asnjë rast korrupsioni. Është reagimi që vjen nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Vangjush Dako, shkruhet ndër të tjera, nuk është vetëm një politikan i korruptuar. Basha thotë se ai është pjesë e krimit organizuar në bashkëpunim me të cilin voti zgjedhjet për llogari të pushtetit të Edi Ramës. Si shpërblim, shkruan Basha, Vangjush
Gjushdako i dorëzoi krimit organizuar kontrollin ekonomik dhe politik të Bashkisë së Durrësit. Është lajm i keq që Van Gjushdako ka si mburoj vazhdon reagimi pa prekshmërie nga drejtësia, kryeministri i vendit Edi Rama. Veprat e mëdha të korrupsionit janë bërë në mbrojtjen me dijenin dhe për përfitimin e Edi Ramës. Është Edi Rama e që mbron Van Gjushdakon, apo siç e quajnë miqtë e tij, bankomatin personal të parave të pista të Edi Ramës, shkruan kreu i Partisë Demokratike. Para ligjit dhe kushtetutës, Edi Rama zgjodhi gjithmonë dakon, edhe kur gazeta gjermane Bild tregoi bashkëpunimin direkt me krimin organizuar për të blerë zgjedhjet në 2017. Edi Rama, shkruan Basha, i mbron kriminalet e tij brenda dhe jashtë politikës, sepse ai e ka të qartë se as nuk merr dhe as nuk e mban dot pushtetin pa krimin. Prandaj, shkruan kreu i Partisë Demokratike, largimi i Edi Ramës është zgjidhja për të shkëputur lidhjet e politikës me krimin, për të vënë qeverinë në interes të qytetarëve, jo të krimit dhe oligarkëve, me të cilët vjedh çdo ditë shqiptarët, përfundon reagimin e tij zoti Basha. Ndërsa kryeministri Edi Rama përsëriti gatishmërinë e tij për të diskutuar me opozitën, por bëri të qartë se nuk ka zgjedhje të parakoshme. Në konferencën për shtyp, ku bëri edhe një bilans të muajve të fundit, kryeministri theksoi se nuk ka ndërmend të harxojë kohë duke pritur Lulzim Bashën dhe se temat e diskutimit ishin të kufizuara. Ai foli gjithashtu në lidhje me çështjen e teatrit, ndërsa nuk kurseu ironinë dhe thumbat për presidentin Meta. Kryeministri mohon të ketë ndonjë përpjekje ndërkombëtare për të ndërtuar ura komunikimi mes tij dhe Lulzim Bashës. Tani që ka të gjitha bashkitë për vete, Edi Rama thotë se s'mund të shpenzojë energji duke pritur kreun e opozitës, por deran nuk janë mbyll. Nuk kam asnjë paragjykim, asnjë kusht. Duan të ulen dhe të diskutojmë për të ardhmen. E ardhmja vjen më shpejt se sa zhduket. 2021 është shumë afër. Është shumë më afër se sa që duket atyre. Dhe nëse ata vazhdojnë kështu, edhe disa muaj 2021 e kam paketuar përsëri me duart e tyre. A dy CNN e pyeti se çfarë është i gatshëm të vendosë në tryezën e negocimit. A mund të jetë pjesë e këtij diskutimi X muaj para 2021 dhe Jo. e famshme qeveri tranzitore? Jo, Po çfarë jeni gatshëm të diskutoni? për reformën zgjedhore, rezultatin e vendos loja. Palët përpara se të hynë në lojë negociojnë dhe janë dakordsojnë rregullat. Karamele më nuk ka. Qofte ke daja më nuk ka, se daja ka vdek. E kuptot? Daja ka vdek në 30 qershor për të gjitha partitë politike shqiptare. Në lidhje me teatrin, Rama përsëriti qëndrimin e tij se projekti i ri nuk i kushton asnjë cent qytetarëve dhe se nuk cënohet asnjë centimetër nga sipërfaqja aktuale. Sipas kryeministrit, çështja është politike, me qëllim për të bërë zhurmë. Ai komunitet aty është një përfaqësi e përzierë e politikanëve që luajnë teatr dhe aktorëve që bëjnë politikë. Pse nuk pret qeveria të shprehë gjykata kushtetuese tashmë që presidenti e ka ankimuar ligjin, ishte pyetja e dy CNN për kryeministrin. Për të njëjtën arsye që nuk presim dot tërmetin për të marrë vendime të tjera. Tërmetin ai e ka shumë thjesht nxjerr një dekret dhe e shtyn. Thotë se nuk ka në plan të gjej paqen me Ilir Metën, por është i gatshëm ta ndihmojë presidentin nëse ai do t'ia kërkojë. Deri atëherë thumbi nuk ja kursen kur pyetet për SPAK-un, strukturën e posaçme antikorrupsion. Aty ku hyn drejtësia, ne hapim rrugën. S'është çështje të them unë kam frikë, jam trim, jam gati të dal me rroba banjo dhe ti vërsule më ambasadës amerikane. Fundi i korrikut është kohë bilancesh për kryeministrin, që këtë herë u pyet ta shikonte veten me sytë e Edi Ramës së fillim viteve 90. Ai për herë të parë ka hyrë në një zyrë shteti si ministri i kulturës. Dhe ai nuk merrte vesh në atë kohë nga nga jeta që zhvilloi në anën tjetër të barikadës. Kështu që patjetër që në shumë gjëra do më kundërshtonte se s'do më kuptonte.
Por presidenti i Republikës e shet panevojshme ndihmën e Ramës, madje sfidoi atë t'i bashkohej në ngjitjen që do të bëjë gjatë gushtit malin e Korabit. Kreu i shtetit tha se nuk do të lërë vendin këtë verë në pritje që palët të binden dhe të dialogojnë, teksa nuk konfirmoi të kishte marrë një përgjigje nga OSBE në ftesën për të negociuar mes palëve. Meta tha se pas zgjedhje lokale gjithëpërfshirëse nuk do të ketë vendim pozitiv për hapje të negociatave në tetor dhe se opozita duhet të jetë pjesë e 13 tetorit. Ilir Meta doli përpara gazetarëve pasi kryeministri Edi Rama ishte shprehur i gatshëm ta ndihmonte presidentin e Republikës, sikurse e shihte në gjendje të vështirë. Kreu i shtetit ju përgjigj me sfidë. Tani, unë e falenderoj për solidaritetin e tij. Unë po të kem ndonjë problem shëndetësor, shkoj te doktori, e kuptoni se askush s'mund të më jap një ndihmë më të madhe se ai. Unë nevoj për piktura nuk kam. Sa i takon parametrave të mi, ata janë gjithnjë në përmirësim dhe jam gati tani për majën më të lartë që ka Shqipëria, për majën e Korabit. Në rast se edhe ai ka me dëshirë të na bashkangjitet, kjo është gjë e mrekullueshme. Unë di që ai ka çik vështirësi me malet e Tropojës, po me malet e Dibrës si më të lehtë e ka. Në përgjigjet aty CNN, Meta nuk konfirmoi se kishte marrë një përgjigje në kërkesën që OSBE të ishte ndërmjetës për zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri. Kam kërkuar, është shumë e vërtet, edhe OSBE-s. Ju dini se kush i ka mbajtur qendrimet e refraktare këtu, se kush i keq përdor emrat e ndërkombëtarëve me vend e pa vend. Por përsëriti ftesën për politikën. Unë shpresoj që në ditët që vinë, në orët që vinë, të ketë kontribute të shtuara për këtë çështje dhe jo pushime të rahatshme. Aty CNN e pyeti presidentin edhe për qëndrimet jo të njëjta që po mbajnë partitë opozitare për 13 tetorin. Republikanët kanë njoftuar se do të regjistrohen në zgjedhje, ndërsa Partia Agrare Ambientaliste e sheh mision të pamundur. Kush ka dëshirë të regjistrohet, kush nuk ka dëshirë mos regjistrohet, kush ka dëshirë të dalin fushën e lojës, kush do të bashkohet me spektatorë, dalin në 20-çe, në 10-çe, të opozita do të ketë qartë që nuk mund të rrijë anësh problemeve të mëdha dhe sfidave të mëdha që ka vendi, nuk mjafton vetëm me denoncime. Ilir Meta e qëndroi shqetësimin të shprehur përmes një letre për rrezikun e një tërmeti në Shqipëri. Po, këtu i keni të paktën 45 linqe që nga BBC-a, edhe që nga Gulf News, që nga gjithë mediat greke, dhe ju e dini, si që tha dhe këshilltari i nderuar për siguri kombëtare, zoti Shaqiri, që Greqia nuk është kufi me Zelandën e Re, është kufi me Shqipërinë. Kreu i shtetit përsëriti se pas zgjedhje lokale gjithëpërfshirëse nuk do të ketë vendim pozitiv për hapje të negociatave në tetor. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha paralajmëroi se opozita është e vendosur të përballet në çdo qytet për të mos lejuar që ajdutët e pushtetit vendor, siç quajti ai të zgjedhurit e rinj vendor, të hynë në zyrat e bashkive. Basha e quajti kushtetues 13 tetorin si datën e zgjedhjeve, por nuk deklaroi nëse do të regjistrohet për të hyrë në garë. Lulzim Basha e quajti kushtetues 13 tetorin e shpallur nga presidenti si datën e zgjedhjeve lokale, por nuk tha nëse do ta respektojë atë duke u regjistruar në garë. Kushtet e kryedemokratit vazhdojnë të mbeten të njëjtat. 13 tetori është data kushtetuese e zgjedhjeve lokale. Partia Demokratike është gati me 13 shtator, me 13 gusht, me 13 tetor, me 13 nëntor, në momentin e parë që ne do t'i garantojmë shqiptarëve lirinë e votës, ne e dimë që qeveria hajdute e Edi Ramës merr fund dhe shumica ramaik do të kthehet në shumicën e re qeverisë së Partisë Demokratike. Nga devolli, Lulzim Basha deklaroi se Partia Demokratike do të vjojë protestat, jo vetëm në bashkitë që drejtoheshin nga demokratët, por në të gjithë vendin. Sot e ditë për ditë, në Devoll, në Kavaj, në Pogradec, në Shkodër, në Kamës e në gjithë Shqipërinë, hajdutët e pushtetit vendor që dhunshëm e përdhunshëm duan të imponojnë vullnetin e pakicës kriminale 6%. Vullnetit të shumicës shqiptarëve do të përbalen
me vendosmërinë tonë, do të përballen po kështu shumë shpejt edhe në Tiranë. Rrëzimi i këtij regjimi hajdutësh është gjëja më e sigurt që mund themi sot me gojën plot. Basha deklaroi se nuk do të ketë asnjë hap për integrimin evropian të Shqipërisë pa u larguar Edi Rama nga pushteti dhe aferat e tij abuzive. Ndërsa Erion Veliaj është betuar për mandatin e dytë për drejtimin e Tiranës në praninë dhe bekimin e kryeministrit Edi Rama, i cili kërkoi përkushtim dhe kujdes nga vetkënaqësia nën mungesën e opozitës kryesore. Veliaj falenderoi kryeministrin që i besoi një mandat tjetër, prandaj premtoi se 4 vitet e ardhshme do të punojë për transformimin e Tiranës. Projektet madhore në mandatin e dytë do të jenë zhvillimi i bulevardit të ri, unaza e madhe dhe mbështetja për të rinjt. Për barën e jashtëzakonshme që keni, si rrjedhoi një procesi zgjedhor krejt të pazakonshëm. Mungesa e opozitës kryesore të vendit në këtë kuvend të kryeqytetit e bën barën e angazhimit, gjykimit dhe vendimarrjes suaj ende më të madhe se sa zakonisht. Uroj gjithashtu që përfaqësinë e re opozitare në këtë kuvend tuajin të mos e masni me peshën e vogël të numrit saj. Kjo është një sfidë e madhe, shumë më e lehtë thuhet se sa të fitohet, në terrenin e një realiteti politik të ri, ku është shumë më e lehtë të biesh në gropën e vetë mjaftueshmërisë dhe të vetë kënaqësisë. Bilanci i drejtueshëm i Bashkisë Tiranës është pa diskutim pozitiv, por pa diskutim nevojat janë shumë dhe pritshmëritë e njerëzve nga kjo bashki janë shumë më shumë se sa arritjet e deri sotme. Edhe pse çfarë ka shkuar, s'është gabim, po përkundrazi, është e nevojshme të mos e harrojmë dhe t'ua kujtojmë të gjithëve se nga u nisëm 4 vjet më parë. Fund të fundit, ne jemi zgjedhur pikërisht për gjërat vështira. Prandaj, le të fillojmë ta bëjmë edhe këtë së bashku. Shumë faleminderit. Sfidat janë të jashtëzakonshme. Ndaj dhe mënyra se si jemi organizuar zoti kryeministër është që secili prej këshilltarëve ka një zonë vetë patronazhimit që udhëhiqet nga deputetët tanë, edhe unë besoj që skuadra e plotë e këshilltarëve, deputetëve, e kryetarit qarkut, e prefektes dhe gjithë stafit bashkisë jam i bindur që duke filluar nga muaji shtator, pra menjëherë mbas mbarimit pushimeve, për të ndarë në zonat tona dhe për të filluar një komunikim publik në nivel kapilar, jo vetëm për tema madhore, siç mund të jenë teatri apo tema e unazës madhe, që janë tema që i debaton pothuajse gjithë Tirana me një lloj gjithologjie që buron nga çdo banak në darkë, por tregojmë meritat e çdo projekti ton, vlerën e shtuar që i shtohet pronës, siç kemi parë në çdo pronë që është zhvilluar përreth Pazarit të Ri, Kalas Tiranës, Bulevardi i Ri, Sheshi Skënderbej, liçeni i Tiranës, ku pasi kalon vala e histerisë, kemi parë që jo vetëm është shtuar vlera e pronës, por kemi parë që është shtuar vlera e komunitetit. Njerëz që shijojnë investimet dhe që më në fund kanë rikthyer këtë intimitet në qytetin e Tiranës. Nuk e kemi më luksin të krahasohemi me ata që shkuan, po sot kemi një detyrim të jashtëzakonshëm të krahasohemi me ambicien edhe me ëndrat tona. Kështu që për ambicien, për ëndrat edhe për gjithë për kushtimin ton, betohem përpara jush që do të bëjmë më të mirën për Tiranën e shekullit të ri. Shumë faleminderit. Ndërsa odiseja një ditore e kryebashkiakut të ri të Kavajës përfundoi me një shkallëmim të zyrës ku ai do duhet të punojë për 4 vitet që vinë. Isa Sakja, kryebashkiaku demokrat deri në 30 qershor, rezistoi duke konsideruar atë proces zgjedhor nul. Ndodh që ditën e parë të punës ta kalosh në kafenen pranë saj. Ky është rasti i Redian Kralit, kryebashkiakut të ri të Kavajës. I votuar në zgjedhjet e 30 qershorit si kandidat i së majtës, ai u betua si kryebashkiak këtë të martë.
Ceremonia u zhvillua në ambientet e nën-prefekturës. Në prononcimin e tij të parë si kryebashkiak, krali tha se nuk ishte koha e fjalëve për e punës dhe u nis drejt bashkisë. Shkoni tani në bashki? Po, tash në bashki. Okej, patjetër. Destinacioni nuk ishte i lehtë. Prej orës 9:30, sheshi para bashkisë mbahi i pushtuar nga punonjës së saj dhe mbështetës opozitar, të vendosur për të mos lejuar kryebashkiakun e ri të futej në të. Sa po pan titularin e ri në horizont, ata shpërthyen në thirrje antiqeveritare. Zyrtari i ri u nxorr nga situata prej atyre më me shumë eksperiencë. Maroj, do vim ke porta. Sa të bëj procedurën e fotove Do vim ca foto kështu për sefte kryetari i ri, e do vim atje, nga porta do vim. Përpjekja e prefektes së qarku Tiranë, Suzana Jahollari, për të kontaktuar me ish kryebashkiakun Isa Sakja për një dorëzim normal të zyrës dhe detyrës, rezultoi pa sukses. Absoluta që as me qytetarët, as me njerëzit që të përplasemi, jemi në të drejtën tonë ligjore. Ndërsa ish kryebashkiaku qëndronte në zyrë, pasardhësi i tij la kafen. Pa e hequr shiritin ceremonial kuqezi, ai u rikthye tek nën-prefektura. Teksa orët kaluan, u kuptua se rezistenca opozitare në Kavaj kishte një afat fundor, që përkonte me orarin zyrtar të punës në bashki. Përfundimi i orarit zyrtar të punës shënoi edhe mbylljen e protestës opozitare të zhvilluar para godinës së bashkisë. Të gjithë janë larguar, duke mbyllur pas edhe derën e institucionit. Në vetëm 15 minuta, një shpur policore shoqëroi kryebashkiakun krali drejt godinës së bashkisë. Çelës nuk kishin, por kishin trapan. Disa mbështetës të kryebashkiakut kërkuan që procesi i shkallëmimit të derës të mos regjistrohej nga telekamerat. Të lutem. Pengimi i medias nuk shqetësoi kryebashkiakun e ri e aq më pak policinë. Kalimi i pragut nga kryebashkiaku egzaltoi të pranishmit. Krali u fut triumfues në godinën të cilët pritet ta drejtojë për 4 vitet e ardhme, gjithmonë nëse para këtij afati nuk do të ketë zgjedhje që mund ta rivën në provë. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit, mëngjesin e sotëm jemi rikthyer me zotin Ergys Mërtiri, sociolog dhe aktivist. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Në një moment kur u duk se kurba e zhvillimeve politike në vend po binte për shkak të sezonit veror, një shkundje na vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që u duk se dha një dritë jeshile për 30 qershorin, ndoshta edhe për hir të stabilitetit, tashmë ata shpallin non grata një prej zyrtarëve më me emër Partisë Socialiste, ish kryebashkiakun e Durrësit dhe familjen e tij. Çfarë do thotë ky është një sinjal, një mesazh për Shqipërinë në këtë moment të rëndësishëm? Nuk është vetëm një sinjal, unë gjyoj që Shtetet e Bashkuara funksionojnë në mënyrë të qartë për sa i përket qëndrimeve që mbajnë. Patjetër, ata vazhdimisht kanë qenë në kundra daljes nga sistemi të opozitës dhe flasim djegjes mandateve, pavarësisht se si mund ta gjykojmë këtë, por nga ana tjetër ata nuk i kanë mbështetur kurrë inkriminimin e politikës e Edi Ramës gjatë gjithë këtyre viteve. Raportet e tyre kanë theksuar qartë për personazhet e inkriminuar, për shifra të krimit të korrupsionit, të cilat rëndojnë mbi qeverinë. Dhe në këtë kuptim mendoj që amerikanët janë objektiv në këtë gjë. Pra politikisht kanë shprehur qëndrimet e tyre në raport me mënyrën se si zhvillohet politika, ndërkohë shprehin distancimin e tyre dhe më saktë janë kërkesa konkrete këto, jo thjesht distancim. A mund të kemi një lexim për momentin e përzgjedhur nga Departamenti Amerikan i Shtetit, apo kjo ishte koha kur ata u bindën dhe kishën në dorë provat? Sigurisht që momenti i përket dhe politikës. Pra, në një farë mënyre, amerikanët tregojnë edhe që nuk është se mbështesin këtë qeveri dhe nuk mbështesin krimin, korrupsionin etj. Siç mund të interpretohet dhe siç mund të gjykohet nga shumë faktorë të tjerë. Pra, ata do të thotë që fakti që janë shprehur kundër djegjes mandateve nuk do të thotë që ta mbështesin Ramën edhe në aspektet
shumë problematike që kjo qeveri ka shfaqur në raport me korrupsionin dhe përfshirjen e krimit të organizuar në lidhje me politikën. Megjithatë, lista e zezë e Shteteve të Bashkuara e personave të quajmë të shpallur non grata nga SBA për Shqipërinë ka nisur me zotin Llalla, pastaj me një pjesë të njerëzve nga sistemi i drejtësisë dhe është zoti Dako i radhës. A besoni se lista është e gjatë dhe do të vijojë ditët në vijim? Me sa flitet, lista është e gjatë dhe do ketë dhe personazhe të tjerë të politikës, siç ka pasur shumë edhe nga krimit e organizuar, të cilat nuk janë arrestuar, shumë Balili ka qenë një prej tyre, dhe madje nuk u arrestua, po u prit të vetë arrestohej, pra të dorëzohej vetë. Sigurisht që amerikanët kanë struktura të cilat monitorojnë shumë gjëra që ndodhin në Shqipëri dhe patjetër që kanë lista dhe për këto është folur dhe flitet vazhdimisht dhe besoj që gradualisht do shfaqet. Nuk besoj që këto lista janë kot, thjesht për t'i thënë Ramës dhe për t'ia lënë në dorë Ramës të reagojë apo jo. Për sa kohë Rama nuk ka reaguar, amerikanët nuk besoj që mund të tolerojnë kollaj në këtë pikë. Pikërisht, duket se vendimarrja dhe fjala e Shteteve të Bashkuara të Amerikës gjithmonë ka pashur një peshë jashtëzakonshme për gjitha zhvillimet edhe të ardhmen e politikës në Shqipëri. A pritet që edhe pas këtyre zhvillimeve të influencojnë ndoshta për të marrë një orientim tjetër politika në vend, ndoshta edhe për krizën ku ndodhemi prej muajsh? Unë mendoj që nuk duhet presim nga amerikanët zgjidhje krizash. Amerikanët në këtë rast... A jemi të gatshëm dhe të aftë të zgjidhim vetë? Jemi thuajse totalisht pa aftë, por nuk është se jemi bërë më të aftë me ndërhyrjet e ndërkombëtarëve. Domethënë, në përgjithësi, ndërkombëtarët më shumë na kanë ngatruar se sa na kanë zgjidhur, pavarësisht se duhet të apohojmë dhe këtë që do tek ata jemi varur sepse vetë kemi qenë... Por ndoshta pa e zgjidhur me asistencën e tyre i kemi kapërcyer minimalisht. E keqja është që militantizmi i madh që kanë shqiptarët dhe në një farë mënyrë dhe konfliktualiteti i egër politik bën që të kemi varësi të madhe pra nga jashtë për të zgjidhur problemet. Megjithatë, mendoj që duhet ndarë në gjykimin tim, ndërkombëtarët janë shumë më të rëndësishëm për sa i përket raporteve që ata shfaqin, ku rezultojnë edhe themi monitorimit tyre për sa i përket korrupsionit, gjëra të cilat ne nuk i monitorojmë vetë, jemi totalisht të shkujdesur në këtë drejtim. Se sa pastaj çështje të politikës ditës të cilat politikat ndryshojnë. Për shembull, ndërkombëtarët sot mund të jenë në këtë qendrim, nesër mund të jenë një tjetër dhe kjo është politikë. Ama kur ata thonë që X politikan është i korruptuar, kjo nuk ka dyshim dhe kjo duhet çuar deri në fund. Sepse në një farë mënyrë edhe vetë ata janë të interesuar që të eliminojnë korrupsionin sepse nuk mund të ketë edhe politika ndërkombëtare nuk mund të aplikohen dhe të zbatohen në Shqipëri për sa kohë ky realitet politik është inkriminuar deri aty ku s'mban më. Jemi të shkujdesur për të bërë monitorime dhe raporte për fusha të rëndësishme si korrupsioni, i cili është predominant në Shqipëri, apo thjesht mbyllim sytë dhe nuk duam të jemi të vëmendshëm në këto drejtime? Shkujdesja nuk është se është thjesht nga pafësia, mendoj unë. Kjo shkujdesje vjen nga mungesa e interesit për të qenë i kujdesshëm. Pra, domethënë, kuptohet kur politika është e korruptuar, intereson të mos jetë e vëmendshme. Dhe në gjykimin tim, nëse ka vërtet vullnet për të eliminuar korrupsionin nga politika, patjetër që do ishte përmirësuar realiteti, por politika në Shqipëri ka treguar që vazhdimisht ka mbjetuar në sajt korrupsionit. Edhe në mënyrën se si është krijuar sistemi politik, pra nëpërmjet korrupsionit akumulohen para, nëpërmjet parave bën zgjedhje, blen votues etj. Pra ne jemi futur në një themi qerthull ku korrupsioni është pjesë e rëndësishme e sistemit dhe të duash nuk del dot kollaj sepse kështu e kemi ndërtuar dhe kjo duhet marrë fund, nuk mund të funksionojë sepse kjo çfarë bën? Kjo inkriminon gjithmonë më shumë politikën. Pra shtohet niveli i korruptimit për të shtuar nivelin e pushtetit dhe kur shtohet niveli i pushtetit kërkohet më shumë korrupsion për ta mbajtur pushtetin dhe kështu shkojmë deri në inkriminim total të shtetit siç po duket praktikisht, domethënë dhe është domosdoshme të shpëtojmë nga kjo sepse kjo mund të çojë shtetin në kolaps dhe po çon praktikisht. Gjithë kriza politike është produkt i kësaj skeme të mënyrës se si bëhet politikë në Shqipëri. Jo më kot ju pyeta nëse shkundja e fundit nga SBA jep një mesazh për shqiptarët, për Shqipërinë dhe për klasën politike, ndonse kriza po vazhdon, megjithatë ne jemi para një muaji të rëndësishëm, pak para tetorit kur duhet marrim një tjetër përgjigje të rëndësishme, nëse do ta kapërcejmë atë prag për cilin po luftojmë prej kohësh. Unë besoj që nuk do ta kapërcejmë, sepse nuk ka mundësi, nuk ka kuptim, nuk besoj që BE-ja do tallet me vetveten të na pranojnë BE në kushtet më mizerabel që kemi qenë ndonjëherë, domethënë nuk Presidenti i Republikës dje vuri si kush para prag tashmë për përgjigjen zgjedhje gjithë përfshirëse.
as ajo nuk është, në gjykimin tim nuk është e vërtet, pra nuk besoj që po bëm zgjedhje do bëhemi të pranueshëm. Nuk besoj që Shqipëria është në këtë stat që një gjë e vogël na e prish. Ne na mungon gjithçka, na mungon gjithë çatia, nuk është se na mungon një tjegull që na futuje, domethënë nuk është çështje e merremetimi kjo. Një vend sot Shqipëria është nivelet më katastrofike e korrupsionit që ka qenë ndonjëherë, nivelet më katastrofike mungesë funksionimit të shtetit. Kemi një shtet policor praktikisht, domethënë shumica gjëra shihet për të futur një zyrtar në bashki i nevojitet të ketë më shumë policë protestues në shesh. Gjithçka bëhet në polici, krimi është sikur ndonjëherë, lidhja e krimit me politikën, gjitha këto nuk mund të jenë, pra domethënë nuk mund të ketë. Zoti Martiri, më qenë se më përmendët luftën për të hyrë brenda ambienteve të bashkisë, e fundit ishte bashkia e Kavajës, por nuk ka qenë skenari i vetëm. Si presupozohet të ishte zgjidhja në situata si këto? Edhe opozita ka provokuar me kauzën dhe protestat e saj që situata të shkojë në këtë pikë. Po tani kjo është luftë për legjitimitet. Opozita po proteston dhe po del, po blokon për treguar që qeveria nuk ka legjitimitet. Pra kryetarët e rinj të bashkisë janë jo legjitim në atë. Dhe ndërkohë, nga ana tjetër, kryetarët e rinj të bashkisë bashkë me qeverinë po mundohen ta përshkruajnë gjithçka si legjitime, sikur kanë një palë që thjesht nga humbja e arsyes po pengon të bëjnë punën kryetarët e rinj. Tani nëse një kryetar bashkie shkon buzëqesh dhe brohret fitore sepse Trapani e bëri punën dhe shpërtheu bravën, më mendoj që nuk ka, domethënë, arsye logjik dhe është qesharake të mendosh që i kemi arritur në këtë pikë sa që themi institucionet merren me Trapan, se me vota nuk u morën. Pra nëse ti ke shkuar me 8% votash atje dhe justifikosh me faktin që opozita nuk erdhi, por ti e ke të paktën një kredibilitet moral, thua që shiko, unë nuk hyj, sepse populli nuk erdhi të më votojë, domethënë janë 8%. Ka momente kur të krijohet përshtypje dhe ke impresionin se protesta e opozitës në këtë moment është më shumë simbolike, ndërkohë që edhe pse të hyrë me Trapan, nga sot dhe tutje kryebashkiakët do të duhet të shërbejnë si menaxher të qyteteve ku ata nga ky proces kanë dalë dhe janë zgjedhur. Sigurisht, protesta e opozitës nuk është thjesht simbolike, por është një lloj, themi, pra është lojë mediatike, pra është lojë me publikun, është thjesht një mënyrë për të treguar publikut që këta nuk janë legjitim. Dhe në gjykimin tim ata ja kanë dalë kësaj. Domethënë, në gjykimin tim, pra kryetarët bashkisë që vinë jo me vota, po me Trapan në zyrë, është themi tregon që niveli i përfaqësimit ka shkuar aty ku është zero, pra nuk ke legjitimitet moral për qëndruar asnjë ditë në atë zyrë. Qofse dori bë zgjedhje, nuk e di, gjej një mënyrë ose duhet të hyjë në dialog, ku diun, sepse nuk mund të shkohet kështu, pra nuk mund të qeverisë me Trapan Shqipëria. Është dhe pastaj pretendojmë që do na pranojë Europa. Në optikën tuaj, a duket e largët dita e dialogut dhe uljes në natyrës? Nuk besoj që është e largët, do ketë dialog, por besoj që do jetë shumë i vështirë, pra do zgjas procesi i dialogut. Nuk besoj që palët do ulen, sepse nuk ka se si të ketë një zgjidhje, pra nuk mund të vazhdohet me, por ka një vështirësi të madhe, duhet ta pranojmë dialogun, sepse të dyja palët janë ekstremisht dhe shumë e vështirë të gjejnë një gjuhë të mesme. Pra, njëra palë thotë që nuk ky do të zgjedhë sepse ti i vjedh dhe ke dhënë prova që i vjedh. Kështu që atëherë duhet që unë të hyj në zgjedhje kur ti nuk je në pushtet, me qëllim që të mos kesh instrumentet e vjedhjes votës. Duhet të negociohen kushtet? Pala tjetër thotë që bëj çfarë duash, unë jam legjitim. Domethënë janë aq ekstreme. Në qoftë se gjejmë një gjuhë përbashkët që mund të jetë, dhe gjykoj kjo duhet të jetë, themi, rruga e ndërmjetme, që të ribëhen, pra të ketë zgjedhje parakohshme, pavarësisht se mund të negociohet dhe mund të qëndrojë Rama kryeministri. Unë gjykoj që kjo do ishte një zgjidhje, pavarësisht se është e vërtetë që Rama duke qenë kryeministër do mundohet ti manipulojë zgjedhjet, sepse është për jetë vdekje, pra në fund fare zgjedhjet do nxjerrin një fitues. Në gjykimin tim Rama i ka fituar zgjedhjet duke manipuluar vota. Domethënë nuk ka dot 70+1%. Kështu që në këto kushte ai do të manipulojë që të vazhdojë të ketë kryeministër. Përndryshe çdo marrëveshje do të thotë pra ikje ti nga pushteti. Gjë që nuk mund ta negociojë kollaj askush. Atëherë, megjithatë mendoj që opozita, duke qenë se aksioni opozitar ka fituar një lloj përkraj, pra opozita i ka themi rikapur disa pikë që i ka humbur kohët e fundit, mendoj që duhet marrë parasysh edhe margjen e manipulimit të mundshëm votat, duhet hyrë në zgjedhje parakohshme, sepse sido që të jetë nuk mund të shkojë kjo punë 2 vjet, pra do jetë lodhje edhe për ta për të pritur 2021-shin, tek e cili prapë ndoshta Rama do vazhdojë të jetë në qeveri dhe është më mirë të hyjë në zgjedhje tani. Të cilin Rama e quan të panegociueshëm. 2021-shin.
Po, kjo është problemi sepse tash kërkohet dialog ndërkohë që nuk negocion asgjë, domethënë. Kjo është problematik. Dialog që thotë se do të mbetet pezull deri atëherë. Megjithatë, zoti Mërtiri, ndërkohë që kaosi në klasën politike është më së i dukshëm prej muajsh, zhurmë në këtë situatë ka shtuar edhe më tej çështja e teatrit kombëtar. Keni qenë pothuajse për ditë aty, u kemi parë në protestë bashkë me Aleancën dhe aktorët. Ndërkohë pash një reagim tuaj ku thoshit se media është bërë bashkëfajtore duke bashkëpunuar për këtë që ju e quheni një lloj krimi makabër. Çfarë ka bërë media dhe ju jeni në një media ku jeni i lirë të flisni, keni gjithë hapësirën për të folur për këtë lloj bashkëfajësie për cilën nuk është vetëm hapësira e lirisë për të folur ajo që garanton lirinë e fjalës në gjykimin tim. Media në përgjithësi nuk është vetëm rubrikat ku ftohen njerëz në studio, por kryesisht politika editoriale të lajmeve. Dhe unë me sa shoh media mainstream, pra media kryesore, sepse sigurisht në ti themi nivele më periferik ka më shumë hapësirë dhe sepse ka më pak censurë nga qeveria, sepse ka më pak interes tek mediat më të vogla. Por në media mainstream janë totalisht televizionet e mëdha të paktën bëjnë politika editoriale në favor të qeverisë dhe kam parasysh këtu edhe mos pasqyrim të realitetit. Për shembull, shumica e mediave nuk e dhanë shfaqjen e parë në teatrin të çliruar, themi ne, por në teatrin mbas një kombëtar, mbas një vit e ca rikthimin e zotit Malkaj. Nuk e thanë, jepnin, ku diun, njëri jep te koncerte në Bregdet, tjetri ku diun në gjëra programe të përditshme, dhe nuk e konsideruan lajm këtë, qoftë mediat informative, jo thjesht mediat generaliste. Kështu që nga ana tjetër, ku diun, loja me informacionin, përpjekje e her pas hershme për të shmangur shumë prej për shumë njerëzit nuk dinë akoma, nuk janë plotësisht të informuar, domethënë çfarë po ndodh me teatrin, domethënë çfarë ku qëndrojnë. Ka shumë njerëz që thonë akoma që ajo është karrakatim, pavarësisht se është thënë, stërthënë pafundësisht që nuk bëhet fjalë thjesht për një ndërtesë, sado karrakatim tjetër ajo është e restaurueshme. Nuk e di askush që ka një peticion për 100 e ca arkitektësh dhe inxhinierësh ndërtimi, të cilët thonë që ajo godin qëndron, mban, nuk rrezikon asgjë dhe është e rikonstruktueshme. Sot e gjithë ditën del kryetari i bashkisë dhe thotë që këta po bëjnë gjithologun, ndërkohë që jo, nuk po bëjmë ne gjithologun, po e bën Erion Velia gjithologun. Ne kemi për çdo fush, pra për artin artistët kanë nënshkruar, për arkitekturën kanë nënshkruar arkitektët, të cilët thonë që e ke gabim zotëri, ajo godinën shumë e mirë dhe ajo godinë mund të restaurohet. Megjithatë, këmbulja nga zoti Velia dhe zoti Rama për të shkuar në fund të projektit duket e madhe dhe rezistente. Keni qenë në koherencë të plotë me gjitha zhvillimet e teatrit kombëtar. Cili besoni se do të jetë fati që do të marrë kjo kaos të cilës jeni bashkuar dhe keni kontribuar dhe ju? Unë besoj se kjo kaos gjithmonë më shumë pozion sensibilitet. Domethënë kur jemi nisur në fillim kanë qenë aktorët kryesisht të gjithë një zëri që reaguan ndaj projektit. Dhe gradualisht pastaj, ishin vetëm aktorët në reagim. Gradualisht pastaj aktorët ikën një nga një, qeveria arriti të komprometoj një pjesë tyre, të kërcënoj një pjesë tjetër, të shantazhoj etj dhe mbeten ata që mbeten. Pra, sigurisht ka shumë aktorë që janë pjesë e kaosës, por shumë të tjerë kanë ikur nga ata që ishin në ballë të reagimit kundër qeverisë. Praktikisht sot janë qytetarët në protestë, domethënë, dhe protesta fundit ku kishte ndoshta 2000, nuk e di sa ishin se nuk munda të isha nga krau brenda i qeverisë, po me sa pash dhe në televizor, mund të ishin 2000 vetë dhe s'ka qenë kurrë paktën në këtë nivel 2-a, 3-mi, nuk e di sa ishin në pjesën e pedonales. Pra s'ka pasur kurrë mbështetja e kauzës teatrit kaq shumë, kauza e teatrit kaq shumë mbështetje sa ka sot. Por a ndihmojnë numrat në rezistencë për të shkuar në fund mbrojtjes së atyre murave? Sigurisht që ndihmojnë, sepse domethënë i gjithë themi cinizmi qeveritar në këtë mes është përmbledhet tek fjala e kryeministit, i cili thotë që ju jeni pak, unë jam shumë. Pavarësisht se në fakt ai është pak edhe për qeverisë, jo më për teatrin. Por ai nuk bën referendum e gjëra të tjera, po i marrin. Në qoftë se ka ai sensibilitet sa që për një kauzë të tillë siç është teatri, që nuk ka të bëjë me kushtet jetike, të paktën njerëzit drejt për drejt nuk e perceptojnë si diçka që i prek drejt për drejt. Pra, mblidhen ai shumë vetë për këtë gjë, këtë të thotë që kauza ka legjitimitet dhe shumica e njerëzve janë pro kauzës teatrit. Në thelb, shiko, duhet të kuptojmë që ka një cinizëm të madh, sepse domethënë mënyra se si argumenton zoti Velie, zoti Rama,
të fyej inteligjencën, domethënë ta themi kështu tani se duket sikur flasim për gjëra, ku diun, për jetën në Mars. Shiko, nuk mund dhe nuk ka kurrësi njëri që ta pranojë që kjo nuk është një vepër e bërë thjesht për qëllime korruptive. Nuk mund kurrësi që njëri të shohë dhe të mendojë që kryeministri po gënjen kaq shumë, pa manipulon ekspertët e qeverisë, pra merr ekspert vetët dhe thotë që Godina nuk mbandoj prish tërmeti. Bie tërmeti nuk u prish Godina. Bie tërmet që u çan dhe Godina shumë në duke më të qëndrueshme. Thot për shumë që është e pamermetueshme, ndërkohë që nuk ka arkitekt në botë që thot ka godinë pa restaurueshme. Gjithë godinat janë të restaurueshme. Pastaj thot që shiko, patjetër kjo duhet bërë me një privat se unë s'kam lek, ndërkohë që harxhon lek që me aq lek sa rikonstruktohet kjo godina, ai ka bërë një bunker të kohës nazizmit, thjesht për të ruajtur bunkerin e harxuar 11 milion euro. Ndërkohë që godina me 6 milion euro mbaron punën, e bën siç e kanë bërë italianë nga fillimi. Të gjitha këto kuptohet që ky po gënjen në mënyrë flagrante dhe pse gënjen? Pse dhe ndërkohë ka një sër shkeljesh ligjore, siç është shkelja e kushtetutës, tender pagar, kalimi një ligj special, pra një ligj për një kompani të veçantë, te kalimi i kompetencës nga pushteti vendor në pushtetin qendror etj, pra pafundësisht shkelje ligjore dhe pyetësh pse bëhen gjitha këto? Sepse e do kaq shumë artin zoti Rama, sa po shkel ligje, po gënjen, po mashtron, po futen konflikt me qytetarët e tjerë thjesht sepse është kaq i dëshiruar për na dhuruar një godinë 3 teatri. E gjitha kjo çalon dhe është fyrë inteligjencë që na i servir këto. Na servir dhe argumentet themi të tipit që nuk është historia e teatrit Godina, po është ngjarje që ka ndodhur aty. Më fal. Le të mbesim te kjo pyetje, realiteti dhe praktika në muajt e ardhshëm do të na japin dhe përgjigjen, besoj. Që ashtu, domethënë shumë e thjeshtë, më thuash që është njësoj si thuash që për çfarë na duhet në muzeu kombëtar, armët atyre themi luftëtarëve që na çluan në Gjermani. Po pikërisht, nëse ngjarja është historia dhe jo arma, atëherë për çfarë i ruajmë këto? Dhe kjo është nonsens. Gjithë kjo do të thotë që kjo është aferë korruptive dhe asgjë tjetër dhe ne kuptojmë të dhe çdo njeri e ka kuptuar dhe prandaj mbështet kauzën e teatrit. Dhe kështu që çfarëdo që thonë ato është thjesht një cinizëm që nuk ofron asnjë argument. Ju falenderoj shumë që ishit sot. Faleminderit dhe juve. Të mos kalojmë në kundër kohë, shtirja e mëngjesit e presidentit të Republikës, i cili pritet që sot të dalë përsëri në një konferencë për median. Në Facebook, presidenti shkruan se ky është pikërisht momenti kur koha nuk punon më për ty dhe ti fillon e gënjen veten se do gjesh një rrugë justifikimi për dështimin tënd të sigurt. U ndodh shpesh fëmijëve kur kanë përpara provimin e një lënde që nuk i tërheq fare, por ne jemi politikanë dhe jo fëmijë, thot presidenti, sipas të cilët kemi edhe fare pa kohë për të mos kaluar në kundër kohë. Meta bën thirrje të hiqe dorë nga kokforcia për të ecur në dy rrugë përjashtuese, jo demokratike dhe jo europiane. Duhet leadership dhe leadershipi jep zgjidhje në interes të gjithë vendit, thot presidenti, sipas të cilit Shqipëria ka nevojë për zgjidhje. Tani, në shtator do të jetë shumë vonë, aq më tepër pas 18 tetorit, të sakrifikuar për mungesë përgjegjësie ndaj vendit, shkruan Meta mëngjesin e sotëm. Zhvendosemi me informacione në rajon. Maqedonia e Veriut duket se ka më shumë mbështetje për çeljen e negociatave se sa Shqipëria. Konfirmimi në fakt ka ardhur nga vetë eurokomisioneri Ioannis Hani, i cili pohon se kriza politike në vendin ton ka rritur skepticizmin në procesin e integrimit. Eurokomisioneri për zgjerim dhe fqinjësi të mirë Ioannis Han flet pa dorashka për antarësimin e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në BE. Në një intervistë për austriake ndër Standard, zyrtari i Brukselit pranon qasjen pozitive të shteteve anëtare të BE-s për çeljen e negociatave të antarësimit me Shkupin, por nuk ka të njëjtat fjalë për Tiranën. Han thekson se Maqedonia e Veriut zgjidhi mosmarrëveshjet me Greqinë dhe Bullgarinë, ndërsa për vendin ton shprehet kështu. Për Shqipërinë, për fat të keq, problemet janë tani në plan të parë. Opozita nuk është në parlament, qeveria ka vështirësi në mbajtjen e një dialogu dhe ka një procedurë për shkarkim kundër presidentit. Ndërsa komenton dhe shanset e Shqipërisë për marrjen e dritës së gjelbër në tetor për negociatat, ai lëshon dhe një thirrje për partitë politike. Shpresoj që të gjitha forcat politike në Shqipëri të njohin seriozitetin e situatës dhe të kuptojnë se çfarë po bëjnë me sjelljen e tyre. Sepse 80% e popullatës dëshirojnë çeljen e negociatave të antarësimit, votues të gjitha palëve e mbështesin atë. Mëtej në intervistë, Han nënvizon dhe përparimin e bërë nga Shqipëria në procesin e integrimit dhe përmend si sukses reformën në drejtësi.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nisi konsultimet me partitë politike për të caktuar datën e zgjedhjeve të parakohshme. Fillimisht është takuar me përfaqësues të komunitetit turk të Kosovës dhe deputetët Duda Balje dhe Barim Shabani. Sipas asaj që njofton presidenca kosovare, Thaçi ka biseduar për zhvillimet politike në vend pas dorëheqjes së kryeministrit Haradinaj. Kreu i shtetit nënvizoi nevojën për hapa konkret në përputhje me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës për të pasur sa më shpejt një qeveri funksionale dhe efektive. Zyra e shtypit e presidencës bëri me dije ndër të tjera se do të ketë takime me të gjithë spektrin politik për zhvillimet në vend. Mëngjesi sotëm ka zbardur i freskët, por si do t'jenë orët e tjera dhe mesdita na e thot Tanja Porja në parashikimin e këtij mëngjesi. Përshëndetje Alba, përshëndetje shikues të A2-sine. Në fakt mëngjesi jo vetëm sot, por edhe të paktën për 3-4 ditë me radhë mëngjesi do jenë të freskëta. Ndërkohë, moti kthjellët do të mbizotërojë pjesë më të madhe të territorit shqiptar. Gjatë orëve të pasdites do kemi zhvillim të vranësirave lokale dhe kryesisht në zonat malore në veri, Verilindje, ku nuk do të mungon shirat e përkohshëm dhe afat shkurtër. Ndërkohë, temperaturat gjatë orëve të mesditës, që nga dita e sotme presim një rritje me të paktën 2 gradë, priti që maksimumi në rang territorit të ngjitet nga 30 në 33 gradë Celsius në zonat perëndimore, por 27-28 gradë Celsius në zonat malore. Paka shumë e njëjta situatë do të jetë deri nga data 3-4, më pas presim një rritje të ndjeshme të vlerave termike. Sot është dita e fundit e muajit korrik dhe kryefjala e motit dhe klimës për muajin korrik kanë qenë jo vetëm temperaturat e larta, por stuhit e her pas hershme të erës dhe kryesisht në hapësirat detare. Gushti fillon me mot të kthjellët dhe temperatura të larta dhe të shpresojmë që të jetë shumë i favorshëm për të gjithë ato që kanë nxjerrë për të pushuar, por edhe ata që do të jenë duke punuar të kenë kushte të favorshme dhe jo shumë nxehta apo stuhi siç kemi patur gjatë muajit korrik. Ky është informacioni deri në këtë moment, Alba. Tanja, ne të falenderojmë që na mban të mirë informuar. Është momenti të rishohim zhvillimet kryesore të kësaj hapësire. Vangjush Dako shpallet non grata në SBA për fshirje në raste madhore. Korrupsioni ndalon hyrje në SBA ish kryebashkiaku të Durrësit dhe familjes së tij. Kreu i shtetit do të kaloj verën në zyrë duke pritur dialog nga aktorët kryesor. Shtatori është shumë larg, kemi fare pa kohë për të mos kaluar në kundërkohë, tha presidenti mëngjesin e sotëm. Kryeministri Rama është pro dialogut me opozitën, por sipas vullnetit të popullit që sipas tij është i panegociueshëm. Edi Rama është i vendosur edhe për shembjen e teatrit. Erion Velia i betohet për herë të dytë si kryebashkiak i Tiranës. Kryeministri bëri thirrje për kujdes nga vetkënaqësia në mungesë të opozitës kryesore. Redian Krajli ka shkallmuar derën e bashkisë për të marrë detyrën si kryebashkiak i Kavajës. Thyet rezistenca e ish kryebashkiakut Isa Sakja dhe mbështetësit e Partisë Demokratike. Shtohet skepticizmi i vendeve të BE-s për integrimin e Shqipërisë. Eurokomisioneri Johannes Hahn pohon se shkak është kriza politike. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nisi konsultimet me partitë politike për caktimin e datës së zgjedhjeve. Michael Schumacher po rikuperohet nga aksidenti tragjik i vitit 2013. Dëshmitar është ish shefi i tij Jean Todt, që ka zbuluar se ka ndjekur në televizor bashkë me Schumacher garën e fundit të Formulas 1. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë ndahemi këtu. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.